Një grup kongresmenësh nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndodhen në Shqipëri, ndërsa kanë zhvilluar takime me kryeministin Edi Rama dhe kryetarin aktual të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Gjatë takimit të kongresmenëve me kryeministrin Edi Rama ishte e pranishme edhe ambasadori amerikan në vendin tonë Yuri Kim, e cila ngriti dy gishta para kryeministrit shqiptar, veprimi i cili ende është i paqartë. Mbërritja e kongresmenëve amerikanë bëri të ditur një ditë më parë ambasadori amerikan në Tiranë, e cila u shpreh se ishte e kënaqësisë të mirëpristë anëtar të Kongresit të Shteteve të Bashkuara, Elisa Slotkin, David Valadao dhe Jake LaTurner në Tiranë. Në postimin e dieshëm të ambasadës amerikane, thuaj se ky delegacion do të kishte diskutime të rëndësishme me udhëheqësit shqiptar, por kurreshtjen e paralajmëruar nga ambasadorja Yuri Kim e shuajti njëra nga kongresmenet, Elisa Slotkin, e cila deklaroi se këtë fundjavë ishte e lumtur që ndodhej në Shqipëri me një delegacion dypartiak të Kongresit për të falendëruar shqiptarët për bujarinë e tyre për të pritur afganët, të cilët ekipi amerikan i ndihmoi për t'i evakuar nga Afganistani.